Po tani tregu i punës më shumë se sa me shpërblimin, on gjithmonë ai mendoj këtë gjë lidhet me mundësit, me zhvillimin e ekonomisë, se sa me rritjen e pagës. Pra rritja e pagës duhet vi për shkak se zhvilluar ekonomia, është rritur produktiviteti, është bërë një investim i madh teknologjik, etj. Me radhë. Nuk mund të vi, nuk mund të jetë rritja e pagës ajo që paraprin dhe që sjell zhvillimin ekonomik. Është rjedhoi. Ne nuk kemi një zhvillim ekonomik. Ne jemi të stacionuar, siç e tham që në fillim të bisedës tonë, në fund të renditjes në të gjitha indekset e zhvillimit. A duhet rikurtëritur paga minimale e gishim të fundit në rajon? Për pagën minimale, a duhet për këtë kategori? Më lejo të them një diçka. Ne jemi të fundit në rajon përsa i përket produktivitetit të ekonomisë, duhet kemi pagën më të ulët minimale në rajon. Është kaq e thjeshtë. Don, kjo nuk do italian ka një shprehje conti della serva, 4 dhe 4 bëjnë 8. Është kaq e thjeshtë. Kjo është logjikë ekonomike. Nëse ne rrisim pagën minimale pa reflektuar produktivitetin e ekonomisë, atëherë kjo pagë nuk është një rritje, është një taksë. Kjo shërben për të rritur të ardhurat për sigurimin shoqërore në buxhet dhe asgjë tjetër. Kjo është një taksë e cila një gur i rënd që i vjet ekonomisë, një pengesë për punësimin, është një rritje e kostove të bërit biznes. Është kaq e thjeshtë, unë nuk e kuptoj, domthonë pse diskutohet. Juve përmendët rregullimin e kushteve të punës etj. Me radhë, unë jam shumë dakord me këtë gjëra, por ama ka instrumenta të tjerë të cilët merren me këtë gjë. Ka inspektorat pune, ka kod pune që duhen ndjekur e me radhë. Nuk është paga minimale. Paga minimale është për mendimin tim mbas inflacionit taksa tjetër e fshehur. Ky është gjykimi im dhe ekonomia jon, zhvillimi i saj, produktiviteti i saj nuk justifikon rritjet e pagës minimale që ka ndodhur.